Hola muchachita, hola, ¿cómo estás? Po më piç gjezë, ma bën kodi, si se dala një në lart. Ah, meu Deus, que que você quer? Po, kjo po grin jonë që në re, pas ka gati, unë e kërkoja tërë ditën, di s'gjeja dot. Kjo pas ka i top kaq. Ore, fumare tutti quanti. re. Grazie. Posso stare anche? Você quer balado? É pronto pra eu faço pra você? Ma solo Ô, não viu, mano? ma Que isso é la esta- legal aqui, viu? esta Quer, menino? Si trova aqui. Não tem. Na e çuna. Però per comprare. Aliás, eu Tale tenho. beto ju lumbe, pa pyetje. Avione, çuna, avione, mirë, avione. Avione. Ço e loj, po ta Relax. mbaj. Um avião, foi isso? Avioni, po. Warner? Oktaviso, me elastikun djali. Voglio problema. Não, Sa não pa posso sigur, mais. pa dënim. Eu só não Dënim, quero o aparecer mais. I don't want to. Ore, zua çuna. Levis, poli lojs, levis. I not kill you, no. Dorez, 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 Levis, poli lojs, na mori lojs. How much? Po Klevis, po ja, jetë puna apo jo, shiko lunga bëri Te puna namin. jam, o kush do të hedhim. Io non te Mirë, po të shikar jetën. Dipende di me, Ah, okay? you don't want to smoke? Oktavis, a the vetë që do t'i japi dënim I lungës. can. Tani tell do you. bëjmë tani me pompa? Po thash i Po parë, do jo, bëj me pompa. Io mi siete aqui. Thash no. parë, Tani kush jam, na po buzën. Però give me Ore, this do first. lozim tani me dënim me I pompa. can, I can sell to you. Give me to see. Ha, do bëjmë me dënime. Ma esta cos'è? Ma Lungo, po humbi ti do I bi can, pompa I can do the cigarette for you. fai una per me, Po guarda. humbi monda tani aty do bi pompa bythe, aq ishte. 50. 10 dollar one Sa, cigarette. e di qa, e di për qa më pëlqen lunga mua Nazar. Take it. Se 10 ky dollar hyn- po hyn kollaj cigare. në muhabet. E shikon e Klevis, sa kollaj hyn në muhabet ai me ato femrat atje. Po fol ti o ç'pun ke me mua ti o, çdo që mendoj Hajde, ti si. e, ti e kemi Po, po, lënë bëjmë basti. muhabet. Po ky. E ka shumë, e gjaja pozitive që Lungo ka. Esh vlla se këte i dhe ku të duash ky hyn në muhabet direkt pa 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 pa. Po mirë, o me që hyn futu dhe ti në muhabet me atë. Po profesor, Re, po them pa i e, mos po e them thoni unë. i riu. A, shive, me telefon të ri, është shokrimne. Po nuk po e lidh dot, prit, po e lidh dot vlla. Lidhe me litar. Jo, ta shpjegoj ju profesor. Unë bleva një iPhone 15, a? Ky qenka amerikan me chip kështu, nuk ka kartë që vë kartën. Qa është ajo? S'marr vesh unë. A, është me eSIM, po. Me eSIM edhe unë e regjistrova, ja u lidh tani. Tani të dalë çik ty prap me këtë unë. Dil edhe hajde prap. Ja, sa ta lidh, prit. Në Se rregull. ky ka më mirë dha, më kupton, ky është i vjetri, është Po prishur. po. E kuptoj. Jemi loj tani ne, mbaroj kjo loja, apo ja? Jena në lojë Po për futu direkt, s'ka gjë, futu. Jo se del direkt, dil, shkëputem nga juve, po dola. Jo se vjen prap, vjen prap. Jo, hajde ta mbarojmë, s'ka gjë. Jeta është e bukur, Ore, profesor. Ti the i lavd bukur, kudo që vete unë hedh rrenjë, dha se jam pozitiv unë. Ore si ka mundësi se ato femra ty mund thoshin ore, va va në kulur, ec, kush je ti? Si Ja ka ta mundësi tregoj që unë ti se ti rrezikon, Lungo, në mënyrën se si ti Ja. afrohesh, ti rrezikon. E do sekretin ta dish ç'a i bëj unë. Ore thoja çelës ti se ky ishte i interesuar më shumë se sa unë. Ore Unë i çka ke me veta mua, aty ik dhe po se na nxive jetën. Duke bërë mua Ah, betë, pete, profesor. po sa shmene, po vetëm tike. Ti hajde bëjmë çik muhabet le tike. O profesor, unë duke bërë mua bet i hedh litarin. I them, po iki fare se po ju bezdisi, tham unë, lere se po. Jo, rri thot ajo. I hedh kundra peshën unë, e kupton? Me një fjalë, në qoftë se ato nuk reagojnë ti ikën, në qoftë se ato thotë jo riska gjë, hengri thoj ti. E, unë them, o, fal, lese do u lese, po u bezdis. Jo, thot ajo, rri. Ah, Hajde, Lungo, hajde. Tani po hy me tjetri, po vi prap. 1, 2, 3. Okej, Dita. në rregull, jo. Okej, ike dhe hajde prap. Faleminderit shumë nga ju që erdhët që ishit tek live i Klevisit, ju rujt Zoti. Respekte për gjithë ju. Shkruani të gjithë në koment, erdhëm nga live i Klevisit. Pse, Shkruani mbylli çik Klevisi? kush ka ardhur nga live i Klevisit, do t'ju lutesha shkruani të gjithë erdhëm nga live i Klevisit, erdhëm nga Klevisi. Të gjithë ju që erdhën nga Klevisi, shkruani pak Pse, në koment. mbylli edhe juve që Të erdhët gjithë në nga koment Klevisi? erdhëm nga Klevisi. Ue, Po, o vlla, nëse vajti erdhëm nga live isha Klevisi. 200 veta, vajti 660. Erdhëm nga Klevisi, thonë të gjithë, o vlla. Erdhëm nga Klevisi të gjithë. Boni like ju të Erdhëm nga Klevisi. Faleminderit o Klevisi që e mbyllë live-in, ta futa. Unë prandaj po e beja. Erdhëm Klevis. nga Klevisi, të në të shesh. Po Klevis, shiko, 700 veta erdhën nga live-i jot, o Klevis. Shikoj komentet, e kupton, e mbylle live-in ti, erdhën te unë këta. Çuna faleminderit, faleminderit. E na hidhni ndonjë lek kështu. Ju që do hidhit lekët te Klevisi, hidhini këtu te unë tani, se Klevisit nuk i duhen, më duhen mua sot. Kështu që hidhni ndonjë lek, bëj unë ndonjë lek pa Klevisi nuk ka nevojë. E ka ka për Bayern 2, që kishte lozur 1 me 2 rezultat sakt. O Pablo, o bo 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 bo, leko leko, lek shure. Faleminderit o çuna, full lokali 700 veta. Full lokali na Klevisi, Klevisi Çuna, tap tap, çuna të fitojmë këtë lojë çuna. Full, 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 full Klevisi, full Klevisi e shikon. O Klevisi, e shikon ore. Po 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 sa lek duhen po. Erdha nga profesori shumë lek. 15 dollar më duhen. Ja 5 i bera edhe 10 dollar. 15 dollar duhen gjitha. Aq, jam ekonomik unë, jam 1.2, nuk harxhoj shumë. I dua kur dal nesër mëngjes të pi kafe, edhe të marrë ndonjë korosan kështu. Po, Se aq bën ky kafe Çuna, korosan. Boni tap tap ta marrin këtë lojë çuna. Po një kafe, një kafe. Na Klevisi edhe unë. O Pablo, ja dhe 5 euro të tjera. E ju shtoftë zoti lekët çuna. E ju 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 rritshin lekët kështu. Ju bëfshin si në pemë ju bëfshin inshallah po, do zoti. Po ti me Klevisin e ke ti? Ë? Me Klevisin e ke? Ore, Klevisit i djeg kot unë s'e marr vesh o. Ai po dëgjoj muhabete bixhozi, muhabete 57-ash, ai thotë e ka me mua thotë. O, o plisi. A, tani çuna edhe edhe 5 dollar duhen. Më detyrojeni 5 dollar. E, 5 dollar se ika, ika si Klevisi. Sa budallesh ai për kokë time. Qysh e mbyll live-in ashtu si torrollak ai? Mos bëj si shka, thot djali, i ka Klevis, i ka ndea. Hajde, hidhu, bëj shorën. Nuk je për live, ti o shok. Ec, hidhu. Shiko këtu, bëj like aty. Bëj like, Klevis. Mos u fut live, do rrish do bësh like këtu te unë sot. Like. Kur të shikoj like këtu, like. Po ça hoteli ka marrë profesor, duket jeta si filma me Diego Abbandono. E mban mend atë italianin? Diego Abbandono. E cili film? A, ka bërë filma me tifo, me Romën, me spekt. Ai është njësh i Italisë. Një me mjekër. Diego po, po, po. Abbandono. Ka bërë film që erdhi në Brazil u bë berber. Po, e kam parë. Klevis, mos u fut live, do bësh like këtu te unë. Ashtu. E nxora Klevisin nga live, që na rritet çika audienca dhe po bën like këtu te unë. Amigo, hermano. Po mirë më duhet, pi kështu tani ça do pish tani? Lëng apo alkool apo kafe? Ça do porositësh? Do them një gjë ta them sinqerisht. Jam i lumtur, e di pse që kam gjetur këtë hoteli këtu me 20 euro dita, që kam pishinë, kam dhe kolacion. I kam të gjitha vlla me palma, kam dhe Krishtin atë të madhin është atje. Ku vete po ke kolacion ke ke e ke ke mëngjes me gjë. Mos bë me gisht o Lungo se është keq. Mhm. S'bëra gjë me gishta vlla. Ok, në rregull. Po në mëngjes Lungo çka ka për mëngjes? Këtu ka, i ka të gjitha gjërat, vezë, patate, gjërat skuqja kështu, sallam. A, a kena i gjithë pagujt më? I ka e bëra me pagesë. Vezë, patate dhe sallam i ka të paguar atë. Ja ta shpjegoj unë profesor. 5 ditë i pagova unë 115 euro. Bravo Lungo. Do të thënë ke ndërmend të rrish aty apo do lëvizësh? Unë do rri, po merr Kozaku valla. Je keni marrë ju apo? Fute, fute. Fute, fute. Lungo. Vetëm se mos shaheni me Kozakun o Lungo, vetëm merreni me qetësi, jo, me të verdhë. Po, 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 Ku je më Kozi? O më Kozi. O Lungo, o profesor ça bën? O Lungo, ore ça bën? Po, po bëjmë një lojë ne çuna bëjmë dhe muhabet. Me dënime. Hajde, unë du të bëj pompa, 50 pompa. Jo, jo. Ja, Ti po humbe. Oltë të kam çu i meme, e ke pa jo? Jo. Klevis Çelën e kishin kapur prapë profe. Te vendi, e? Përmendje la 5-7. O Pablo, video tjetër, ma ço numrin ta çojmë privat, ma ço. Ma ço pak numrin. Ça do bëjmë, Allah, si do e lë? Jam them mos lot shejtanit, po O Pablo, me rob shpije video re. Vetëm unë e kam, s'ka shans thot. Po mirë, ça më jep o Bruno, bë me ta çurë. Ça më jep? Nxirre këtu, thot, po jo, bishe, jo, se zihem me atëherë. Ma kanë... Ore, nisma mua se nxjerr unë. E keni çmen fare. O Pablo, me rob shpije po them video re. Po nis. Me biçikletë u fut te parkingu poshtë te Marina Bay për kokë familjes. Po çfarë ka pse pse futesh Te kazinoja mrem pra të u fut, ça do më? Po pse çfarë ka? Si ça ka? La 47-at pra. Dhe e, dhe o gati brenda javës i thot i vdekur. Mallkim me shpirt po të bëjt. Kush thot? Sa kështu valla, vali. Levisi. Ça thot? Bëhu gati brenda javës thuj këtit je i vdekur. Okej. Në të gënjej, ja. Hajde komento këtë e Klevis. Po ça lidhje ka, po se ka. Po vllai me rob shpije kam po të them video tu u fut me biçikletë te Marina Bay, më vdek familja. Po mirë o Kozak. Ai los lekët e tij apo lekët tona. La 47. O, o Kozak, ai atë ka marrë ai lek ty e vllai? O vllai nuk ka marrë mua, po ja ka marrë populli, zëre se mi ka marrë mua. E, o Klevis, çfarë mos e shaj. Po, populli e ka respektuar. Se ça do i se ça i bën me lekë, ça do i ka. Ik shaj në live i vet. Jo i sekond, o Nazar se e shau këtu te live im. Klevis, për të sharë shaj te live i vet. Në qoftë se do jesh në llaf me kuj, në një gjë, komento këtu çfarë duash. Për të sharë, ik shaj te live i tij. E unë jo. Do mi më le të shaj, s'ka qenë. Po Jo, jo, çuna me po vërtet bëjmë se- në lojë ne çuna se llafet janë fukara Po të llaf shara po jo. çuna. Po profesor, jam gabim unë. Jo, re, jam rregull ti. La Klevis, i Hajde, ka ne të ik dy, tini. këta të O dy. Pablo, Apo e bëre tek e tek. gjuaj në i gjë nga inati Klevis Do, qele, so Ore, Pablo. shau. Sa është, mashallah. Doj una cerveza. Nazarin e kena Rri bërë mirë, atë. rri mirë, Tash, Kozak, po le këto më Po S'është në ai djali këtu. Kur të jetë djali këtu, bo ça të dush ti kur të jesh live atë. Tani s'është. Kush? Po pra po po. Hajde njëre çuna na. Për Klevisin? Dhe Marina Bay nuk e kam çu unë o, se ka shku vetër. Ore, Po edhe po pa shkuj do kare do të ça të them unë. Po po pra po po pranoje më Po ti Nazar. pra. Kozak, po ti Kozak, ça lu, blackjack? Po vaj unë loz edhe kush e gju gurin më larg o vaj. Po ha po po se Makina me cili po qera ça çuna. Po thuja ti pse se pranon, se unë e pranoj. Po pse ta pranon, po O s'e Kozi, pranon. ça ça luan kush e gjun gurin më Edhe lart? kush e gju gurin më larg e vej bastën. o. Ai Heineken. No, fammi cambiare. Ore po e shin, po jo, në vlla. O, o Ore, Pablo, e kishin filmuar me rob shpije me biçikletë te Marina Bay poshtë. Po ça ka më vlla me hyke Maria Bay? Po pra te kazinoja, si ça ka? Ka kazino aty kazino Ka kompjuter. kazino vallai kompjuter. Po ndoshta ka shku me thy lekët është shumë. Ah, po Kush ka shku kazino, me thy lekët, se di arë. Ore, atje i thyen lekët, i bën kështu atje. Atje i thy. I rrushë kulla. Atje i thy. Atje ja bën kështu, pa pa pa. I thyen mirë ai. Po për herë që ka Po vajt. sa vajtë për bler pa. Jo, ore, kozi se Ja. pas ka ushi kanë cigare atje, ka vajtë Po, për cigare. po besoj që mos ka vajt për cigare. bre. Biçikletë me marsha apo jo? O vlla, biçikletë me marsha edhe me kampanjol, shimamo. Shia arop. Ore, mos ka vajtur për të fryr gomën e biçikletës, o, mos është bërë ndonjë servis atje. Jo, më vllai. Çuna. Më duket se se ka shku ditë diele se japin 50 euro bakshish ato, ka shku për të marrë 50 më duket. Se japin bakshish, po. Japin 50.000 lekë ditë shtunë. Lën. Kam lënë unë një ditë një një radhë atje në Blackjack, ore. Po vllai, Kush i marr një dy dillara të huaj ata, ore kish burr nenet fitonte kundra atyre vlla. O e vlla, me sa ka vonë re unë vlla këtit kozaku dhe këtit profesorit, sa herë ju bje audienca, direkt bje muhabet bixhoz. Po, po. Ore bixhoz të lozin gjithë TikToku se nuk los ai. e. O vlla, do Gjithë qim TikToku motra të aty bixhoz, Napoli. çfarë keq e ka ky? O vlla, do qim motra. O çuna, do qim motra aty Napoli. vlla. Nuk los fare lungo? Të betohem kam një vit që nuk los që se kam hap Sa pra TikTok. vinjollë. E pra, një vit që nuk los, nuk e Një ka për vit, veten pra, po, akoma ti kur ta kapësh veten do lozësh e ti. Vitin tjetër do lozësh. Jo, ishte. jo, nuk los se kam kuptuar që du ta shijoj jetën vlla. Po çuna, do Mirë, qim mirë, motra. jeta është e bukur, Po do çuna, shijuar, po. po ju them vetëm kaq, do qim motra aty Napolit, kaq. Pse doli prap X-a? Prap X. Ai e morin qafë. Jo, ata fituan me Milanin 1-0. Ai- Fituan Napoli e ka marrë qafë Levis. Qa po? Po mos e ka marrë Reali sot ose Reali humbi. Te Reali sot, edhe Reali, edhe Reali kishte lënë vesh me Reali. Gracias. Kishte vënë shumë lek te Reali një ishe olso, një shik do, dopjo shans, me rob shtëpia. Ishte vënë një shik, sa? Një shik dopjo shans, milion. O çuna! Eci për, o çuna eci për 100.000 like, çuna, ta bëni kështu. Ja, i mi që songi 3-4 gola, shpëton. Çoja videon, o prova kam për ta çu videon, nxirre ti. Burrash tani direkt. A e nxjerr? Po e diskutoni pse u Do t'jap turpërova. numrin e atij djalit që ta çoj ty e që mos të kem lidhje unë edhe. Okej, në rregull. Faleminderit, vlla. Klevis doli video Unë e tjetër. vlla. Klevis. Ore, po atë edhe radhë edhe radhë e parë unë e nxora videon aty. E kam bërë shaka ero. A sa mirë ja ke bë. Po e, po i nxora edhe këtë video prapë këtij do ikje ai do kryj punë fare. Po, po. Se unë i thash edhe unë e parë këtë radhë. Unë Klevis, po merr një video, desha i hajde gjuaj një luan ta falim gjobën. Unë i gjuajta një luan sot e kozak, herë e parë që gjuaj luanun. I gjujtë Klevisit luan? Kujt ja gjuajte? I gjuajta Semi Dubai. Semi Dubai, Atje, ke bë po, mirë. Ka pakuar. Po thash qofse Sa ja Atje ke ke në qofse ja ke gjujt Atje ke Klevisit. investim sigurt. Jo, jo, Vallai. mi gjuajti dhe i ka gjujt në mua, vlla, pse mos ta Lungo, gjuaj, vlla. o Lungo, dëgjoj mua. Iris, O vlla, ti nuk ta është se dish ke se ti kur e gjuajtur, ke ti ke gjuajtur, bërë nuk e ke thjesht ditur. investim, o vllai. Ke Ti ke investu. bërë Jo, jo, investim s'ka bërë aty. investim, unë jo, O unë i vllai, gjuajta ma, po- Ore jo, të vjen pastrim, luani herë 10 pastrim. mbrapsht ere. O vlla, gjuan një O, me capo. 20 ore, ça thuat? Ore, E unë ke e kështu, gjuajta se Lungo. ka- Më O, ka e ke respektua, kriptomonedhën vlla, që dhe unë shkon ta gjuaj. rritet si arët. E ke investim o Lungo rri E ke qet. investim, rreth herë 36, mos e qa karin fare. rreth. Ore, dakord, po unë se gjuajta për investim. E gjuajta për E, di qefin unë për tim. qa, pse s'ma Ore. gjuan mua ti për qef? Unë të njofta me Semin, hajde ma Po gjuaj më mua ka një për qef. gjuajtur, o vlla, më ka gjuajtur e Po, gjuajta. po, vlla. pra, thuj që investova, jo për qef. Për qef, hajde gjuajt e mu të Po. Nazari që të kena njoft me Semin. Po pse ta gjuaj ty, unë pas më gjuajta, unë Po, ta unë të gjuaj. njofta Nuk me ka Semin, gjujt. o bishe. Mu nga gjujt Gjuja longo ore. shumë, ka respektu. Ja i kam gjujt e orë si tërve, ku Po, po mu, qefi pse gjuaj, s'ke vlla. gjujt që fitove për me Pse me të gjujt ty, Semin? o kozak? Kujt i gjuti? Po, pra, e shef që ke gjujt e Semi për të investuar. Kët, pajto pra me këtë, kët, këtu du me dalë. Këtu Ore du me me dalë, respektu, Nazar. vlla, aq sa mundësi ka. Po, vlla, Jo, nuk aq është se ka kisha. gjujt, ka investu. Një sekond. 300 O euro Kozak, kisha më unë mirë e ky që gjuajta. investon te Semi se sa Klevisi që investon te Napoli. Klevisi nuk investon te Napoli, po investon te, te Marina Bay, është ortak me ata të Marina Bay. më duket. Është ortak, ë? Mm. Gjithë lekët e TikTokut atje ka lënë. Çfarë thua? Ore me 400 vërtet prandaj kishin bërë sa rregullime ata. Po e, Klevisi po them është aksioner. Te Ata kur edhe Marina. Klevisi vlla, s'dihet se si e presin kështu. Vlla, kur Direkt shkon ai. tele, kur shkon Klevisi te Marina Bay, shkon vonë ai, nuk ikën asnjëherë ditën, ikën në, nga ora 3 e gjys deri në 5. Më kupton. Gjithë lekët çka ka marrë atje i ka lënë. Ta i bodyguardi, gjynaf tha, nuk ikën tha deri derisa të leve centin e fundit nuk ikën. I le gjithë lekët për shembull, ka lënë 8000 euro, 9000 euro. Fut 10000 lekëshën e fundit me bet 5, aty e ke. Gjithë natën. Ka shumë. Po po. Do rrim paranoja tu pa para mrapa se mos e filmojnë, kupton? Gjëna, Ruaj. Edhe nuk loz me kompjuter më me kurriz, po loz kështu që ti ketë ball për ball, kupton? Dhe nuk filmohet më. Se a kupton, e Ri ka shikon kështu, ë? e ka para fushën, a kupton? Nuk loz mos i shlos atëherë nga mbrapa, kupton? Linda Në hapësirë, mes. marrësh. Tani e ka mësuar hilet. Tani e Ore ke. po gapu losë vlla e thot, puna është ai losë se Por pranon. unë kam lozur o vlla, do loz gjithë jetën. A kupton se më pëlqejnë sportet. Normal që lozim edhe në një blackjack në herë kur shkojmë për qef, po jo për ditë. Për ditë është tjetër Po, çuna! histori. Me, me loz rrallë, poker, Po, kam Lungo. dy vjet pa loz poker. Më ka Do me marrë malli thënë, për unë me do poker. bredh botën me le, unë do bredh botën, s'do loz, vlla. Shumë mirë e ke menduar. Janë Po të bukura këtej na këto Islanda, ndeshjet po aty, vishte. o profe, janë të bukura këto ndeshjet lart me korne, po. E, plasi këtu, ere. Ai Klevisi, Buza. Klevisi është i fiksuar shumë me korne, profe. Me korne dhe me karton. Me korne dhe me karton Alozaj. Mhm. Ose këto brazilianët nga ora 2. Po çuna eci po, për dalin 100.000 këto, like, po. eci. Braziliane, Na bëni dhe kolumbiane, follow të tërë lungon. Sa Ti më ka shumë. qef këto, këto që njifen, këto italianet e spanjollët. Do vetëm braziliane, kolumbiane, Ekuador. Well Chapo, thank you. Melina. Është i fekshëm. Që nga kështu për gjosë gjithë thekur. Jo, Bëni jo. dhe është- një, me çuna, Ka faqe bëni dhe lot është një. në telefon. Merja telefonin kontrolloje nëse s'ka faqe lot. Faleminderit vlla. E ka, the e sigurt, e? E, e, 100%. E di unë edhe te kush e merr. Jo. Ati, ati, ati ta hapi, ati Na ta bëni përdori. follow, çuna E, e. lungon të tërë. I ve me telefon ajo profe, vetëm shikon koeficientet, kupton? I thot Po, E vëre merr kështu Napoli. drejtim telefonit, do të Po, vërë këtë, po. vërë këtë. Po, po, vër këtë, vër atë se ashtu lozaj, është i trashaj, nuk merr vesh ti vër vet numrat, ngatrohet. Shko krat e pilit ai me profe ku merr vesh ai. Lën nga. Ai thot për shembull Napolin 3 plus, Napolin X, kupton? Vetëm Napoli në ka fiksim, e? Napolin e ka fiksim çdo javë e ndjek. Ke një bluzë të Napoli ti, po E kam, Fenis Klevisit. E kam, po nuk e do, i thash t'ja çoni. Po ti çoje E beja fort do dhuratë, ishte po, me- ditë të Klevisi i foto me bluzën e Napolit. Po, Ore, gjoj se do të gjoj. Ti çoje beja dhurat, edhe do ta veshje, do dali. E, merre një herë në telefon, a, amon o ti profer. U fut live, u fut live. Fut e herë, të lutem. O Lungo, do, do lëvizësh pak vlla, të vish më vonë të keqen vllai. Tani o kozak, tani ti ik lëviz ti tani dhe boll se na tani do të filloj të kthehem ty, ba boll E, do na të na. fus në i shame tani se po e kërkon. Ja ke e kozak, po qa ke? Po jo më unë i them më orë të tamam, bo kush. Ja po atë, ku të vizë ti e gjetë këtu atë. Po jo më dha do fusim Klevisin, o kush je? Po sho, kush je ti vlla? Jo kush jam unë, unë kam 7 vjet tu, 8 vjet tu. Pa e ka dili ashtu, po që do në i shame ti, po ik se se më të usha nga çunat, po të kisha tregu unë tyre. Të tregoj unë tyre. Te visi iku se u mërzit. Ja, nuk duk super art për respekt çunave, s'po fol, po kur t'jena vetëm të tregoj. Intrigant Ti ke unë, kush je ti kush mua ti ke unë, jep Tereziti apo jo? Do të Orë, se ata shplaj e rëp, se është të më Jo, jo, gacmuar. qa që ka Ne, është. Rëp të meriton o ti, Po orë. kozak, nuk vjen te visi është. Orë, se iki e rëp, fol me këtë, një, një, një dy llaf. Qa ti kështë? Po rri mirë. Orë, me rëp Rri shpije mirë, vesh do prej ta orësit, sulem. rëp, të të kam pa me orësin e s'kam qefër. Po Rri ika mirë, orëse, ika. Ika aty nëse. Do të rregulloj unë ty në i ditë çka, ika orëse. Pa të rregullosh ti Allah. Ure, Olsi, të them dhe një dy gjëra Allah. Tani ti je, je shok me Kozakun, po... Po se është normale kjo Allah, po i ka Allah tani qa? Unë as po ofendoj njeri, as po shaj. Tani boll Allah, se është mbush kupa Allah, qa i duket vetja këtij Allah, se u ka kapur qiellin. Qa është kjo Allah, mbreti TikTokut? Po le, po se kozaku është prototipo, po s'ka si gjë. Ku je dhe qa? Çuna! Po Allah, si Allah. Mu ishte të më zonë gjumë, jo lungo, ku ju gjuha, jo të gërthitu të qolla. Është vjen unë të më zonë, na bën smunje TikToku. Qa polli bela ja? Mu ishte të më zonë gjumë. Qa ka lungo? Jo, Po s'ka ai gjë Allah. kozaku e po vetëm do të sherrë për ai kozaku është prototip. Për Kozaku, po të gacmo për këshuar, bur, për gallatër, bur. Po jo gacmo Kozaku, po TikToku nuk është me nuk është me patenta po me dokumenta kush është i pari dhe kush është i fundit. Çdo njeri ka atë vendin e vet. Po qa thuar, bur. Kozaku një herë dy herë ik ik ik, unë se njoh fare Kozakun Allah. S'kam lidhje as s'ka bërë një kontratë që duhet t'iki të vije, kupton? Kozaku erdhi i fundit tu te ne, ne ishim këtu erdhi. Po të thot Olsi iki, atëherë do iki unë se Olsi më mori në telefon që u futa me profesorin. A kupton? Po jo, e pse të ikësh e punë jena bashkë, po kur mërzitesh ikën, nuk as kanë gjë. Po kur jena tu ne të bëjmë muhabet pse të ikësh. Po kote se deshin klevisin ata me po shaka. La shtatet, la shtatet. Po të njëjtin, po me i brim. Ndroje brimën e qifsha motrën. bjo. E kanë tërbu, e kanë tërbu. Ishte, Ndroje brimën. ishte i mërzit shumë. Do shpërthesa. Po ndrohe, ndrohe pllakën e shqipshare, la shtata, la shtatat, kot, kanë gjetë i gjo ato, kot, ma bëtë kot, kaluna. Ai ka. Ai ka kap në herë shtatat ky si, si përfundim? Po të ketë po qa doje, po po gjithë kena lujt bixhoz, po se s'ka naj gjo s'është turp. Po jo, kot me e dita i ka kap ajo e burrë. Se di. Veç një të bësh. Si e dha? Vëlla çuare. Të bone. E na ka bën si një gjafromi shumë të plasë. A, do. Po jo, ç'të të bë? Po ja po rri çik këtu valla. Qetësi sonde. Po, s'po Po, lu, lu, s'u merr me telefona tjerë tani, hajde rrim këtu bëjmë gallat. Ik, harroje, fare, fshije, hiqe telefon. Ik mos u E o fikso. që dha po. Mos u fikso, po, po, se, se. Ua, unë isha, mu, sa të, që të më zonë gjumi, o vlla, kërthitën këta. Sa shajtën se si ishën. Jo, është së shanë. Kush është zoti? Kush është zoti? Sa do bëjmë Tu çuna, bëj sa lojë, do po bëjmë ju? Sami, a, la qarë? A, po, ishte të, po, në gjujta, boll, sa ka të mundësi. Edhe unë gjyta ca gjona kështu të vogla, që ato tona s'bin si hiç, vlla, i ka. Unë kisha fix, fix, 19.400 pikë. Unë e 10.000 gjyta. Katër, për aty zgjushe katër, për s- aty Krishti. A im? Gjujta, për shef. Unë i gjojta një 30.000 pikë për i një luan. Aq kisha unë. Edhe ato i bleva në Amerikë. I luan, i luan ti? E, Jo, e burrë. Por as jo. pse, pse e ke aty me video ti? Jo me video, me foto. Pa zire, ma jep çik mua ta hedh tu, valla, ti ta hedh foto. Po s'delër dreshja, prit. A i luani a bëri a kështu valla, si s'doli, unë e pasha valla. Unë jam vend 42 me 19.000, a janë 19.400 pikë. Jo, jo, unë gjojta 30.000 pikë, jam lartë te jo. unë. Jo, jo, nuk je aty ti. Po, po. Lart te ishte. Ky me gjithë të Ure vijë, 30.000 pikë. Po ti, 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 ti peshin të rritë po tjerëve ti. Pasha, do të më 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 rajt, Po, va. Unë un thash që mbrëm do ta gjoj një luan. Besha ka lungo, besha ka, se e kam pa. Shpresa Po, jo. gjyti TikTok, shpres, shpresën e pash i doli. Po mua, zampe. Po. Po ku neve s'u shifshim për me ato pikë tona. Dari ka, unë s'pash të mijat. Unë në qofë se shifem, shifem se kam nivel... Jo, po, oh, harrovën se nuk jam me dres në mollë me nivel 35. Po edhe unë kam qenë me Averin, o vlla, se unë me atë tjetrin s'hyt do të ke live i Samit, më shit direkt. Mirë, mirë, mirë. Kujdes Bravo. se po të has huna. Ja, mirë është i bo. I bonga, i bonga, po ha, i bonga shpejt. Po, ma boni nati 100 copë, valla. Kush i bën 100 copë? Mund t'i bëj Olsi, mund t'i bëj unë, deti. Po dy dy ato. Um, ah. Kam Oj. bane 540 minuta. I mi po. Ah, Në? Ha? Pandalin? ale, ma. 40 minuta, thash, 50 seri. El Chapo, El Chapo, El Chapo, O, duro. El Chapo. Bo, bo, karbu El Chapo çuna. Po, ora, Karbu El Chapo çuna. O, el Chapo, qa ore jeni zju, më? Qa ore je zju, lungo? Ure gjue për tre El Chapo ka. Ashura, hajde edhe ti na gjuj në avion alla. Hajde se këtu kushton çik jeta, vlla. Jo, është, o lunga, me vendet që kish, ke qenë deri tash, kjo është më shtrejta? Më fal dhe njëherë të lutem. Me vendet që kish shkua ne, Meksik, Kolumbi, aty ku Ja je ta për moment, shpjegoj unë. është më shtrejt? Meksika është me Meksika ishte më e shtrenjtë. Rio de Janeiro është e shtrenjtë, po po të dish lëvizësh tuja si këtu, tani unë kam marrë hotel me 20 euro, po këtu është me pishinë, me kolacion, si quhet me Më erdhi Nietzsche. Edhe do rri këtu, vlla, me 20 euro do gatuj ke shtëpia. Do marr panine, do i bëj kështu e do ha panine. Qa, nja, ca, nja një javë që të kursej në i lek, vlla. Urime fitore. Më bë qejf. E, në, a, o lunga, s'ke femër tani, e vetëm? Jam vetëm për momentin, po. Kam marrë nja 10 numra, po s'kam nerva t'i marr telefon, s'kam nerva. Aha. Kam marrë nja 10 numra, i kam harru dhe emrat. Se unë kam një gjë ilaçian, të gjithave këtyre që ju marr numrat, si i marr asnjëherë, unë i kap live, po erdhi me mua që ditën e parë, ashtu me gjithë mua. Po më dha numri se marr me unë. Aty, ashtu ta thyja, ti e bam bam, si e kështu ti hajde të marrim Po telefon. merre mu, merre telefon, aj takohemi, jo e lem për nesër në darkë, Ashtu shko S'kam gjatë kohë. në vjetë. Këto dyja janë ashtu, këto ja, këto dyja këtu. Këto për shembull po të dehen çik këto dhe mund t'i pus të dyja unë. Pus të dyja këto. E, hijan, o, s'peshin lunga, natën, një rytë zoti, bro. Not, not. Hajde, E, ke lumë. Natën o vlla. natën. Po, edhe unë jam për gjumë, po tash. Do bëjmë çfarë bëjmë do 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 Dura, fini ju. po, si pa pa. Ha? Po, të vim. Hajde bëjmë ndonjë lojë çuna.